Një medalje ari që Shqipëria ka fituar, skiatorja Lara Kolturi ka fituar medalje ari për Shqipërinë në botërorin e mbajtur në Austri. 16 vjeçaria zhvilloi një garë të jashtëzakonshme ku merrnin pjesë 37 sportistë, ndërsa sot ka patur edhe gara të tjera, por për ecurinë në garat e sotme dhe për këtë fitore dhe për këtë medalje të parë të artë për Shqipërinë, unë do të kem tani një komunikim të drejtë për drejtë zotin Elvis Toçi, presidenti i Federatës Shqiptare të Skive. Zoti Toçi, përshëndetje. Përshëndetje. Më në fund e arritët atë medalje në artë, kemi qënë disa herë në studio, kemi diskutuar bashkë për ecurin shumë të mirë të Larës në gjitha garat ku ajo ka marrë pjesë. Çfarë do të thotë një medaljari në sportin e skive për Shqipërinë? Do të thotë shumë, do të thotë emocione, do të thotë kurorëzimi një pune shumë të madhe të trenerve, të Larës vetë. Është një fëmijë 16 vjeç që i ka dhënë këtë krenari kaq të madhe Shqipërisë. Është një punë që ka nisur që në Korik. Lara mund të jetë ndër atletet që ka bërë më shumë gara këtë sezon. Ka filluar në Korik në Kili në Argentinë dhe ishte një medalje e pritshme fal punës saj intensive dhe rezultateve të shkëlqyera. Natyrisht është një sport që do dhe fat, natyrisht mund të dëmtohesh, por sot është dita që ne të gëzojmë Dje u këndua himni jon kombëtar dhe çdo vend ku skia praktikohet një Shqiprin si konkurente shumë të fort në vitet në vazhdim. Lara ka patur edhe garat tjera sot. Si ka qenë ecuria në garat e sotme? Lara, sa po zhvillohet gara, Lara tani fillon e 20-a, sepse doli e 10-a në dyshimin e parë. Natyrisht është e pritshme mbas atij suksesi të jashtëzakonshëm. Ka një lloj të kurje, sepse ke peshën e kampionit botës. Tani po zhvillohet gara dhe në fund, pas në një orë, ne kuptojmë çfarë vendi do zëmë sot. Shpresojmë prapë podium, se u mësuam keq, e kur mësohesh keq, po sot është një konkurrencë edhe më e fortë se dje. Është disiplina e slalomit gigant, ku ka një konkurrencë të jashtëzakonshme. Ato disiplinat e djeshme ishin disiplina shpejtësie, të cilat praktikohen vetëm nga sportistë elitarë që kanë një përgatitje fizike të jashtëzakonshme. Dhe Lara është një prej tyre. Cila do të jetë ecuria e garave të Larës? Pas garave në Austri, cilat janë garat e radhës ku ajo do të marrë pjesë dhe do të konkurrojë për zënësërisht vendin e parë? Siç kemi folur dhe bashkë vazhdimisht në studio dhe për t'ia bërë qartë publiku shqiptar, Lara është pjesëmarrëse e Kupës së Botës. Këtu ku jemi është kampionati botëror rinor. Pra kupa medalja e art që mori Lara dje është medalja e art deri në 21 vjeç. Pra imagjinojeni që Lara është 16 vjeç dhe ka marrë medalje të art për deri në 21 vjeç. Ajo që ne kemi me njerë në basë kësaj gare, përfundon gara e sotëm, ne zhvendosemi në Krom Plac, është kampionati botëror, ku janë 100 më të mirat e botës. Dhe qëllimet ose ambicjet e ekipit ton kombëtar në përmjet Larës, është që të jemi në top 30 më të mirë të botës. Dhe kjo do të thotë shumë për një Shqipëri të vogël. Aty janë kampionet e botës absolute, Mikaela Shifrin, Petkova, është një grup i jashtëzakonshëm që kanë moshë deri në 30 vjeç. Pra imagjinoni diferencën janë gati dy fishi moshës Larës. Megjithatë Lara ka ingredientet që shumë shpejto dhe aty do sjellë medalje të arta dhe kupa bote. E qartë, unë nuk po ju mbaj më shumë zoti Toçi se e di me sa emocion po e prisni garën. Faleminderit, ju falenderoj shumë. Kemi drejtën në garë, po ju akisha. Faleminderit shumë. Dhe shumë suksese Larës në garat e radhës. Faleminderit, mirupafshim.